Kronika. Përvajsues të njohur të botës së artit shqiptar rikujtuan mjeshtrin Prenk Jakova në përmjet kompozimeve të ti të pavdekshme. Kompozitori Gjovan Luci promovoj librin e par opera Amerika të Prenk Jakovës, e cila vjen për her të par me 4 akte, një loj si që patën shkruar aso koha autorët Jakova dhe Lazar Siliqi. Mika ishe personajë i par lirik shqiptar që po t'in dhun t'a zhbukur. Are t'u pasunua duete, trio edhe korale. Doli edhe profecia e Prenks që përsëris të shpesh, amator të bëjnë mërkullina, ata kanë diçka që se kanë profesionistat. E reja më rëndësishme në këtë botim, është se për herën e parë, opera Amerika botohet e plot në 4 akte, ashtu si që kishin shkruar dhe autorët, Prenk Jakova dhe Lazar Siliqi. Botimi më përpashëm, ai viti 77, ishte një botim vetëm me 3 akte. I gjithë botimi i ri është digitalizuar vetëm mbështet në dorëshkrimet origjinale të kompozitorit Prenk Jakova, të cilat për fat të ruajnë mirëmarrjen shumë mirë në shtëpinë e familjes Jakova. Nga opera Amerika dëgjuam arjen Dielli ka perënduar që erdhi mjeshtrisht nga sopranoja Irina Balla. I ftuari special në këtë promovim të librit opera të Gjovan Lucit ishte edhe kompozitori e pianisti mirënjohur Robert Radoja, që tregon imazhet e memorieve të tij me Prenk Jakovën. Gjithë muzika e Prenks sot jeton. Që do të thotë. Ka qenë një personazh, unë kam qenë shumë mi i vogël atëherë. E banoj se ndiku larg Shkodrës jam. Dhe Prenka kishte një kor që zakonisht bante ditëve të djela meshe në kishën e prejtën në Shkodër, ritualin e muzikës kishtare, por në jashtë kishës kishtë marrë emrin Kori Prenks, edhe u marrë një ca së një gjojsa, brindisi në trafiatës, vante musie dhe shumë korale. Edhe regjizori Bashkim Mula, ideatori dhe realizuesi dokumentarit Koha në pentagramin tim, tregoi për jetën, krijimtarinë dhe veprën e mjeshtrit Prenk Jakova, të cilin ai e quan gjeni. Tani po dalim tek gjeni. Sa është gjeni? Në qoftë se Verdi ka shkruar operë për La Scalën, orkestrën e ka pas personiste, edhe dekorin dhe kostumet i kishte atje, siç i kishte, po thona, edhe Puccini, e më rallë të gjithë kompozitorët e tjerë italian. Prenka nuk kishte asgjë përveç pasionit të tij. Dhe llogaritë s'kishte as teatër. Po ndërtu teatri me amator e puni shfaqen, dhe kryesoria është që orkestroj duke ditë se në çfarë gjendje është orkestra që do lozin. Një ëngjël vesh me frak është një tjetër vepër që i është dedikuar mjeshtrit të madh nga Stefan Çapamiku. Gjatë promovimit të librit opera u luaj Darioza Melodioze e Nënës Mare me titull Mos Qaju Mrike, që tregon thjeshtësinë dhe bukurinë e madhe të muzikës së shkruar nga mjeshtri Prenk Jakova.